Dhe jemi me njërë pas përfundimit të panajirit të librit, 22 të librit, dhe sigurisht çdo panajir ka edhe çmimin që ndahen, edhe analiza që bëhen, dhe këte bëjnë profesionistët, dhe ne kemi këtu një nga antarët e juris panajirit, ai që ka dhënë edhe, e ka përzjedhur, besoj duhet këtë lexuar shumë gjatë kësaj kohe, Agim Baçi. Si në çdo kohë. Si në çdo kohë, po ashtë më te, për në kohë panajir është besoj, apo jo, Agim, nga kesa ashtë më madhe. Apo i kishe lexuar një pjesë të mirë të titujve që shfaqen? Një pjesë i kishe lexuar, një pjesë që e di që do të flasë prapë me Blenin i lexova, më tanë, kështu që e kisha një periud shumë të ngjeshur leximesh. Atëherë, çmimi i parë u dha Besnik Mustafajt apo jo? E kishte të vështirë të përzgjidhet në juri dhe të shkonin drejt këtij emri apo ishte si thua, ishte e lehtë si përzgjedhje dhe jo, nuk kishte, nuk kishte e lehtë si përzgjedhje. Në fakt duhem përmendur se librat në konkurrim ishin edhe katër emra të tjerë, ishte Agron Tufa, ishte Thanas Medi, ishte Viron Graçi, ishin dy libra me poezi tjera, ishin Ledja Dushi dhe një përmbledhje midis Entere Tabakut dhe Shqiptar Osekut, një përmbledhje interesante poezish për emigracionin. Libra interesant, në? Ka autor, dhe që unë i kam parë edhe gjatë tyre ditëve të panajirit, është libri që e prezenton Kel Demi për Tom Kukën, Oralik. Ka libra të mirë, por për të shkuar te Besniku shkon si një vepër e plot, domethënë, dhe për një këndvështrim tjetër të së shkuarës, jo nga një raport që i jep një person të dënuar apo të dhimbje, por një denaturim, se si ai sistem denaturon të një njeri, edhe njeriu më naiv, edhe njeriu më të thjeshtë, njeriu më qelibar që mund të ishte, domethënë, tentonte ta denaturonte dhe ta deformonte. Kjo është ajo rrëfenja që e bënte të veçantë. Për çmimin e panajirit për 2019-ën i shkon Besnik Mustafajt, romani quhet Dëmtuar gjatë rrugës. Edhe ka nën titullin Roman me fund të lumtur. Na fut pak në subjektin e këtij romani dhe pse fundi është i lumtur dhe i parashkruar në kopertinë. Në fakt kur fillova ta lexoj se ai e fillon që i mamaja ime, domethënë, nis që i vogël, mamaja ime, bëhet fjalë për një fabë shumë thjesht që do vizitoj Tiranën Hurshovi dhe duhet një njerëz dhe mamaja e tij ishte gruaja që bënte papuçet më të mira, domethënë. Okay. Të zonës atje. Dhe imagjino një njerëz i tillë që shoqën e kishte në Tiranë në shkollë dhe i kërkohet një takim nga sekretari i partisë, po tjetë sekret. Imagjino dhe vjerrje çon poshtë tek sekretari, domethënë komiteti. Po kjo s'ka drejt t'i thot asati, asgjë, sepse i është thënë që sekret askujt. Dhe një njëri tani që s'ka mënduar asgjë, as sekretet e mëdha, do të thonë sekretet e vogla që ti mbaje për këtë, tani duhet në një familje në Tropoj, në një qytet ku dihet marrëdhënia fjalës për me ajo raport. Qytet i vogël. Dhe një grua e re, do të thonë që ka një fëmijë të vogël dhe shoqin e ka në shkollën në Tiranë, duhet të ruajë një sekret. Tani fillon ajo metamorfoza, do të thonë kur vjen e marrin tribun, fillon ajo gara me gratë që kanë xhelozi më të madhe dhe ky njeriu që s'kishte mentuar kurrë asgjë nga këto politiket, fillon dhe grindet me vllajën e vet që ishte kundër takimeve që kishte kjo me sekretarin e partisë sepse i thoshte ti je gruaja e martuar. Pra, dhe kjo grindet tani domun, pra nga një njeriu kaq naiv fillon të bëj sherr domun, sepse ishte denaturuar, ishte futur brenda skemës që ishte futur partia, pra po mbante qendrimet e domun. Kaq e thjeshtë. Fabula është e thjeshtë, megjithatë është e përshkruar mirë, është shkruar mirë. Ti duhet të dalë në stilin shumë i rëndësishëm për një roman, për të një fabulë mund të jetë shkëlqyer fabula, po spadë stilin e shkruar që ta mbash lexuesin është e kot. Na fol pak për Mustafajn si stilist. Unë mendoj se Besniku këtë lloj romani e ka ruar të thellë, domethënë, dhe nuk mund ta shkonte më përpara. Do ta shkonte në një distancë kohore të madhe. Pse duhet priste? Sepse ne gjatë kësaj kohe e shkruanim në krahun tjetër, ato që kishin qenë spaq, domethënë siç ose në internim ose një rast tjetër. Pra, shkruan dramat e thella. Dramat e thella, domethënë, dhe në duke sikur ishte luks thoya për një njerëz të tillë që me një dramë të tillë, në fakt, domethënë, të dyja kanë rëndësi shumë, sepse dhe të dyja ishin një lloj pjesë e burgut, por në mënyra të ndryshme. Dhe ka edhe një iniciativë se si njeriu bëi pjesë e mekanizmit dhe bashkëpunonte, kemi edhe pjesën përballë që fatmirësisht duket sikur u ekuilibruan sepse ishte lektasja ai që fitoi çmimin për me memoristikën, domethënë me librin Graviani rreth kotrave, por po trim të librit Besnikut ishte i plot, pra kur jepet një çmim ka të bëjë me gjithë atë
strukturën që duhet të ketë një roman me raport me rrëfimin, me estetikën, me gjitha me problematikën, me mënyrën se si vjen, me atë stilin, dhe besoj se Besniku tek ky libër ka ardhur më i plot. Një çmim që me sa duket edhe ka bërë atë ndarjen përfundimtare nga politika, fakti si është shprehur ai kur ka marrë çmimin, dhe përtyr në mënyrë përfundimtare te krimtaria. Kështu ka, kështu ka Besniku do ndahet edhe nga politika, ëh. Mirë, natyrisht flasim nga politika e angazhuar, ëh, ndoshta. Jo, e tha vet. Tash jam i kënaqur thashë që e lash politikën aktive për të kushtuar letërsisë në këtë. Sepse letërsia duam zonë është një lloj politike ose një lloj orientimi në drejt politikës, kështu që Besniku ndoshta e thot atë për të qenë më i lirë se ç'do bëjmë politikë. Natyrisht. Atëherë, kemi tëra çmime. Qëndrojmë pak te kjo, pra Grabiani rrëz kodrave nga Lektanci ishte një tjetër çmim që u dha dhe ky është për letërsinë e memoristikës. Por siç mund të vëmë re, të dy titujt që kanë fituar, pra qoftë libri i Zotit Mustafaj, edhe i Zotit Tansi, vin nga koha e partisë, pra e quaj thjesht. Pra ka të bëjë me diktaturën, ka të bëjë me kufizimin e lirive të njeriut, edhe këtu kemi një histori represioni. Na fol pak për Grabianin rreth kodrave. Është kanë ato libra që... Grabiani, për Grabiani ku ka qenë internuar, një lektasi, një violoncellist, një piktor, njëri më... Një artist. Që edhe kur përshkruan atë puna atje, edhe kur bënd ato kubikët që në punët e në kooperativ që si ka shkuar mëndja në ferma, dhe ka hadhin se do bia i shiu madhe, do e aprishin, më thëmë, prapë me ndonë në të njëtin temperament dhe me modestin më të madhe, e ka bërë motrën e vetë një heroin. Motrën e vetë është një nga ato që nuk pranon punoj, thotë nuk punoj për këtë sistem, nuk del më punë, më thëmë, dhe për këtë shkak madhe e qënë dhe në burg, të më dhe dënojnë, dhe në gjukati thonë që ti është momenti që të kërkosh mëshira, e thotë, nuk kërkoj mëshirë për jush, nuk e duhe mëshirën të uaj. Dhe dhe ka patu nga këto njerës që në të erësirë në madhe kanë ditë të tashuajnë, edhe kurajon, edhe njërzorën. Dhe për këtë, libri Lektasit është nga do dritat e mira që në bënd në të ndryqojmë të pjesë të erët madhe, dhe më thënë, për këptu që njëri ka mundur tashuaj edhe vetën, edhe tjetërin, edhe në të erësirë të madhe. Ka mund të të daloj qëfar është njërzore. Pra nuk e ka erësuar të gjithë. Nuk ishe gjitha të tërë. Nuk e ka bërë gjithë të tërë. Ka mundur të mbjetojnë. Dhe gjithë këj përshkrimi i Lektasit në atë erësirë, dë bënd të ndihesh, të gjesh në fundin të në kurajën, të tërë që kur këto njerës kanë ditur të jetojnë me dignitet dhe në atë kohë. Cili e ti që në liri nuk mundesh do të ta gjesh atë dhe dignitet. Përshkë nga këto libat e fort, që mund do të asëgjuraj me shumë knajsi. Dhe më lejo të kemë vedimi gjithë, se kam padu gjatë tyre ditve dhe me takimet shumë me shumë shkrimtarë të rinjë që janë në kuar që thotë që letësia e diktaturës po vazhdojnë, dhe në fakt më thënë drejtën në këtë panajirë, kishte shumë nga kjo. Edhe prej zoga e ka padu i shkatë. Preqi, po arruan preqin, në anë, që... Se risjen këtë tem. Ka këtë tem, e ka me një këndështrim me këtë tjetër, dhe më vjenë mjenë sepse që e përmendë preqin, sepse preqi ka një... Si për të në të që thot Ana Arendi që disidentja më e madhe në një diktatur është dashuria. Në gjitho sistem diktatorial është dashuria. Dhe në teknikë preqit, në të në vjen dhe Anjeza nuk u zgjua, nuk vdikë, Anjeza nuk u zgjua është një libër për të thënë që dashuria ka atë disidencën e vetë pa fundë. Por, unë e kam thënë që një shoqëri që bënd të pa mundur, pa mundëson dashurinë, e shoqëri ka vdeku. Një shëqëri që e bënd pa mundur dashurin, një qift që të dashurat, ajo shëqëri është në mënerë. Dhe në fakt, libri për e që të tu është, të këtë pikë. Edhe është i veçantë libri Gon Tufës, për shumë, që ka, në mënyrë veçantë, ka personazh vdekjen. Pra, nuk rëfejnë më të gjallë të përdimit, por rëfejnë vdekja për jetën. Dhe në të moment të thua që pritore, se unë që kam gjallë akoma, kam mundësin, është libër shumë i mirë i Thanas Medit. Biron Graçi prapë rikthen atë historinë e momentit të viteve 90 kur ka qenë student vetë dhe atë lloj ndryshimi që e kanë përjetuar, ëh. Gjimi, Grabiani rreth kodrave i Lektasit, Besniku Mustafaj që fiton çmimin, sa për përmendë librin e Prezogajt e gjithashtu të Agron Tufaj. Ka një arsye, këtu kemi qenë bashkë, kemi qenë kur kemi folur se ka rëndësi dhe nevojë që të shkruhet për atë kohë. Kujtoj librin e Yudhit Aliçkaj që doli para pak muajsh, i kushtohej asaj kohe. Edhe ndërkohë kemi një debat që bëhet edhe për figurat e varura mbi bulevard,
pam disa dhe, foto djetë... Kemi edhe librin e Blendi Fevziut, Tirana, një librin interesant që të regon atë familjen Toptani, në më thëmë, Tirana e Nonus, Tirana e Nonus, një librë, në fakt, për frirë vërtetës që ndoshtë është libër më mirë i Fevziut i shkruar. Deri tani. Po, do të flasim dhe për të, ndoshtë në një moment veçantë kushtuar atë libri, por dhe të tosha, dhe të pyesja, pam edhe fotot e diktatorit, Enver Hoxha, që nderohej, për kujtimore ishte për 17 nëntorin e shirimit të Tiranës, ditë në djelë. Duhet e mos kjo klim që është kryuar, apo mos, ma di duhet a vënd pipytje, është apo së është kryuar një klim e cila e bën edhe më të nevojshme të parit pas, edhe të ngriturit të... Kjo të e kalon që gledesim, bo më lejo të themi që gjithë kjo tendenca... edhe për të varur aty në mënyrë demonstrative këto portretet, domethënë me këto. Është ka një lloj perversiteti, sepse unë jam i bindur që po të flitshin me shumë dëshmëri për heroizmin, për ato që kanë dhënë jetën për Anteun, do kisha kënaqësi të madhe, por ndërkohë që ka një lloj pandëshmërie në politikën e tyre, domethënë këtyre njerëzve tani flasin për heroizëm, tani ka diçka që nuk shkon, ëh? Po ta kthejmë prapë te letësia që unë kam nevojë të ta them dhe në debat me shkrimtar të rinj, kam thënë që për sa kohë ju pyesni se çfarë na duhet e shkuara, unë dhe brezim duhet ndihemi me turp që s'kemi ditë të ja themi. Kemi përgjegjësi të madhe t'ja themi. T'ja themi sepse çdo popull, nëse nuk di të kloz, domethënë nëse nuk di të krijojë marrëdhënie të vërtetë me kujtesën, ka mundësi gjithmonë të gaboj. Nuk e kemi shpjegun. Nëse kemi një nga popujt që ka ditur ta fusi kujtesën në mënyrë të menduari edhe të fitojë për kësaj është Gjermania, domthonë që ka mundur në të gjitha rrafshet, domthonë se kujtesa nuk është për të futur në muze. Kujtesa është për të ardhur në mënyrë të menduari dhe letësia, unë besoj dhe jam i kënaqur që panajeri këtij viti madje e kishte krye fjalë të lloj letësie, do bëj të mundur që brezat fëmijët tan, domthonë dhe më vonë ta njohin atë kohë, të paktën përmes letësisë. Dhe ajo që më kënaq është që tashmë vjen si një letësi e mirë. Nuk është thjesht një letësi që kërkon të jetë të sjellë ngjarje të dhimbshme, por e fut këtë në letësi, domethënë, dhe na shkalon këtë koncepti drejt për drejt. Pra, mundet që letësia do jetë dëshmia më e mirë. Do përmes kësaj shumë breza do mundën ta njohin atë që ka kaluar gjyshri tan. Unë në fakt nuk dua ta lexoj thjesht kështu, po unë nuk i shpëtoj kësaj për shkak se jo vetëm se kam kalu 20 vjet të para, po jam qytetar i këtij vendi dhe i di pasojat e saj, por unë dua që ta lexoj edhe si një lexues sikur do ta kishte shkruar një spanjoll, një anglez, një francez, një gjerman dhe kur lexoj letësi dua ta lexoj kështu në fakt realisht. Dhe fatmirësisht e kemi këtë kemi ardhur këtë hap dhe këto shkrimtar, këto emra që përmenda janë shkrimtar që kanë një letësi të tyre të konsoliduar që besoj që kemi letësi, mirëfillje letësi, mund ta lexosh edhe si ti, vetëm fikshëm. Për çfarë do të mbahet mend panajeri e 22-të librit? Çfarë cila është e veçanta ndryshe nga të tjerët? Duke qenë se ti je si thua në dëshmi e nuk besoj që është e veçanta, un shpresoj shumë. E kemi diskutuar me Blendin disa herë, në fakt ajo që un do doja vërtet është që panajeri të kthehej në event debati. Me sa shoh njerëzit ende kanë nevojë për orientim. Pra më shumë se sa të shesi libra, duhet të jetë vend ku të debatohet, ku të ftohen autorët, ku të ftohen kritikët, ku të caktohen temat debati që janë të rëndësishme dhe ku njerëzit të orientohen përmes panajirit. Dhe shitja të jetë vetëm ditën e fundit ndoshta, domethënë, por mos ketë qëllim këtë raportin e shitjes librave, nën? Se panajiri, atë shesin librarit gjatë gjithë vitit. Panajiri duhet të jetë vendi ku ofrohen ide, ku ofrohen autor, ku ofrohen rryma të nevojshme të diskutimit, domethënë, të ofrojë ato që janë studiuset e letësisë, kritikët, të bëhet një përballje e mirë që lexuesit ketë nevojë të ditë të orientohet se te cila letësi do të shkojë, domethënë. Çdo disa veçanta këtë panajir e para pjesëmarrje që e gjerë, duhet të thënë, unë kam qenë dy herë dhe të dyja herët ishte me zi që tumllas. Po, tumllas. Me zi vije vërtet, domethënë sepse ishte vështirë. Pata rastin takoj Besnik Mustafain, ta uroj për sapo e kishte marrë çmimin në atë kohë. Pata rastin takoj Fatos Kongolin. Po, më mirë, mund të gjesh. Ja, përmendëm dhe Fatosin, se harron Zia Çelën. Është një Çelën Fatos Kongolin. Madje un desha dhe i fola për iluzionet në sirtar, për veprën e tij thash, kam lexuar gjithë librat, po këtë ta kam dashur më shumë nga të gjithë dhe ju pëlqeu sepse tha këtë realisht e kam kopësitur, sepse është një libër ku ai vetë rrëfehet dhe me shumë modesti. Madje domthon Kongoli kur kemi folur për iluzionin shqiptar tha që
kisha përshtypjen se nuk ishte më si kuptim jeta ime nëse nuk dha rrëfeja këtë gjë. Nuk mund ta mbaja dot si peshë brenda vetes. Është një libër shumë i rëndësishëm nëse mund ta rekomandojmë Iluzionin në shqiptar, për shkak se ai nuk ai nuk si thua, nuk mban pengje. Ai tregon e ai rrëfen të gjitha gjërat pa i bërë qefin vetes. Pa zbukuruar të vërtetat e tij, duke qenë një rep, po themi, me realitetet siç ishin, dhe kjo e ka rritur shumë sytenin pak. Fatmirësisht pastaj kemi në përkthime kemi libra të mirë, është Aida Barrow, ai për çmimin e Morales, një libër shumë interesant, ëh. Kemi Zhvablen përkthimet e Karabollëve të Babë Birr që janë gjithmonë pranishëm. Patjetër. Kemi Onufrin që ka sjellë të plot Markezin me drejtat e botimit që është. Dhe Korab Hoxha i cili fitoi shkencën. Korabi me një qëndisje për zotajerën, me atë shqipen e mirë të qëndisur që siç duket një punë e qartë, domethënë duhet dallohet, domethënë. Një autore shumë e rëndësishme, shumë e rëndësishme, fat që vjen shqip, domethënë. Një punë e madhe. Thuaje pak ishte shumë vështirë. Shqiptuar siç duhet. Duhet ta lë kështu, Aktiabër. I thonë të torit. Dhe emrin e autorës. A, do emrin e autorës. Marina Zvitajeva. Zvitajeva. Folë rusisht, në? E ka shëshjes. Marina Zvitajeva. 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 Pa këtë nuk e thua do të vjen. Jo, se më ka thua, sepse, jo, është bukura rusisht është që është kështu, është e ëmbëlshme bukur. Është një autore shumë e rëndësishme. Unë, më thëmë, vërtet, Korabi dalohi për ato e shqipen. Ishe vështirë, në fakt, të përkthimi. Të gjithë ato çmimet janë dhënë, përveç lektasit që ishte në të kurorën e madhe që dallohej, domethënë. Dhe unë them që Panairi ka sjell libra vërtet, më shumë janë librat e Zafonit, është Murakami me libër të ri, domethënë janë do të harroj shumë titujin fakt që kanë ardhur, por Faulkneri, Pra shumë libra të mirë, le të themi. Janë vërtet libra të mirë që do të sugjeroja me shumë kënaqësi, domethënë. John Updike ishte atje, Huxley ishte atje, etj, etj. Pa ato që duan histori, ka libra shumë të mirë, histori, filozofie, janë një. Librin Zok ishin disa botime, kishin gjithashtu. Mirë, a kemi Baçi zonë sotrinë, i cili mund të flasë me orë e orë të tëra për